Mirë se vini në fshatin Gjurgjevisht, një vendbanim me histori të pasur dhe natyrë të mrekullueshme. Ky fshat i vogël, i vendosur me skodrave të gjelbëruara dhe lumejve të kthjellët, ofron një pamje të qetë dhe frymëzuese për çdo vizitor. Me mikpritjen e ngrohtë të banorve dhe traditat e lashta që ruhen me kujdes. Gjurgjevishti është një thesar i fshehur që mbart shpirtin e pastër të jetës rurale në Maqedoninë e Veriut. Udhëtimi nëpër këtë fshat është një kthim në kohë, ku harmonia mes njeriu dhe natyrës ndihet në çdo hap. Sot do të eksplorojmë këtë vend, ku banorët kanë filluar një proces rikthimi në rrënjët e tyre dhe ruajtjes së kulturës së tyre. Përshkrimi dhe udhëtimi në Vjesht. Nëpër këto male me gështenja shumë i bukur, ajo që bie në sy është sigurisht peizazhi mrekullueshëm dhe natyra që e rrethon atë. Gështenjat, me jeshinë e tyre, japin një karakter të veçantë të zonës. Gështenjat janë një burim i shkëlqyer të ardhurash për gjurgjevishtasit, sidomos në zona ku klima dhe toka janë të favorshme, pavarësisht vështirësive në vjelje që mund të kërkoj punë dhe përkushtim. Gështenjat janë relativisht të leta për t'i kultivuar. Gjurgjevishti si një nga fshatrat më të vjetër të Pologut, ka një histori të pasur që daton që nga periudha e Car Dushanit. Dokumente që ndodhen në arkivat e Sarajevës, si defteri timarit nga viti 1337, janë dëshmi të rëndësishme për ekzistencën dhe zhvillimin e këtij vendbanimi. Si pas këtyre dokumenteve, Gjurgjevishti ishte një vendbanimi njohur dhe i populluar. Kjo tregon se Gjurgjevishti kishte një rol të rëndësishëm në strukturat administrative të asaj periude, duke pasur gjithashtu ndikim në kulturën dhe jetën sociale të rajonit. Fshati Gjurgjevisht ka një histori të vështirë me shpërngulje dhe shkatrime që kanë ndikuar thellësisht në jetën e tij. Shpërnguljet e familjeve, veçanërisht nga fisi Caka, filluan në vitin 1860 dhe kanë vazhduar në shumë zona, si Senakos, Zhelin, Trebosh dhe në vende të tjera përfshirë edhe Turqinë. Një nga ngjarjet më tragjike në historinë e fshatit ka qenë ndjegje e tij në vitin 1957, ku të gjitha shtëpitë u shkatruan, ndjekur nga një tjetër incident në vitin 1968, ku vetëm 3 shtëpi mbetën të pandjegura. Megjithatë, fshati arriti të rindërtohej në të njëjtin vend duke dëshmuar kështu një qendresë të jashtëzakonshme të banorëve të tij. Kjo histori e vështirë tregon për forca që kanë ndikuar në identitetin e Gjurgjevishtit dhe vazhdimsinë e tij përballë sfidave. U dosh shkaki se fshati nuk ishte sot që është me qirimide, me të një që me gjoja pak ma luksuze, pak ma standarte. Kishim mashna, kishim kopa, kishim hevonat, u bo se bep, një grubë pjaksa, gjerë, në desën, u doqë. Fshati Gjurgjevisht, me një histori të pasur, ka kaluar përmes shumë ngjarjeve dhe ndryshimeve gjatë viteve 686 të ekzistencës së tij. Ndryshime toponimike, veçanërisht gjatë periudhave historike të rëndësishme, kanë ndikuar në identitetin dhe kulturën e këtij vendbanimi. Nga ndikimet e pushtimeve të ndryshme deri te ngjarjet sociale dhe kulturore, Gjurgjevishti ka përjetuar transformime të shumta,
traditat, zakonet dhe histori e ti lokali janë të pasura dhe ofroj një pasyr të thellë mbi zhvillimet historike në këtë rajon. Atari i tokës së fshatit Gjurgjevisht, kufizohet me atë të Llomnicës, me kufirin e Kosovës, Bjeshkët, apo liqeni i zi në Vosellës, Rakovecin, Gorjanin, Sënakosin, Negotinën e Pologut dhe Mekalishtin, që i ndan Mosdaqe. Emër karakteristik i këtij lumi që si shprehen malësorët e këtij fshati, se emrin e ka marrë nga se kur vin lumi, bën dëme të mëdha siç janë vërshimet, prandaj edhe e ka marrë emrin Mosdaqe. Në rafshin e shkencave pozitive dhe ato ekzakte, kanë dhënë njerëz të spikatur që sot janë burje e Gjergjovishtit, si Zain Marifi, arsimtar dhe veprimtar i vyeshëm, Hasim Qerimi, historian, Emshi Imeri, pishtar i arsimit, Lulzim Hasani, Ziad Shabani, Mafis Hajdari, Nevzat Bejtuli, piktori mirënjohur që jeton në Reçicë të Vogël, Ilias Ajdini, specialist mjek në Prishtinë, Gazi Mustafaj, urolog në Gosivar, si dhe shumë të tjerë. Shkolla e fshatit Gjurgjevisht është një institucion i rëndësishëm për komunitetin lokal, duke ofruar arsimin për fëmijët e zonës. Ajo luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e identitetit kulturor dhe social të fshatit. Në përgjithësi, shkollat e fshatrave ofrojnë një ambient të ngrohtë dhe të njohur ku nxënësit dihen më të lirë për të shprehur veten. Po ashtu, mësuesit shpesh kanë lidhje të ngushta me prindrit dhe ndihmojnë në krijimin e një atmosfere pozitive për mësim dhe zhvillim. Në këtë shkollë, mësimin e ndjekin gjithsej të 16 nxënës. Qendër të fshatit është xhamia e vjetër, e bukur, madhështore për kohën dhe vendin ku ishte ndërtuar. Arkitektura e saj është një reflektim i traditave lokale, duke e bërë atë një simbol të identitetit dhe historisë të fshatit. Pranë xhamisë është burimi i vjetër i fshatit si kroi i madh, i betonuar dhe ku mund të mbushësh ujë normalisht. Fshat, rrugët, mahallat, muret mbajtëse, janë të gjitha nga guri. Thank you.
Gjurgjevishti ka një histori të gjatë si fshat me fokus në bujqësi dhe blegtori. Kujtese e banorve është mbështetur kryesisht në kultivimin e tokës dhe rritjen e bagtive. Me fushtejet pjellore dhe stane malore për bagti, ku dikur në këto stane ka patur mira dhen dhe bagti të tjera. Tani, për fat të keq, nuk ka më tufa delesh, nuk dëgjohen këmbanat të deshve, por vetëm gjurmë jetën nga e kaluara. Në të kaluarën e afërt, banorët e fshatit njëshin si blektor dhe buq të zellshëm dhe shumë produktiv, edhe pse në atë kohë nuk punonin me mekanizacion bashkëkohor bujqësor, nga mëngjesi deri në mbrëmje, ata punonin arrat e tyre. Njëshin si prodhues të perimeve, prodhimeve të qumshtit dhe prodhimeve të tjera që i plasonin në tregun vendas dhe më gjerë. Në gishtat të një dore, mund të numrohen tani më blektorët e bujqit. Kasollet e dikushme për are baktime për jashtime të vogla janë rënuar e prishur, kursa ato ekzistuese janë të zbrasta dhe flasin me gjuhën e së kaluarës. Në të ardhmen, banorët shpresojnë se do të ofrojnë turizëm më gjithë vjetor, me natyrë të bukur, sportet të aventurës, traditë dhe kulinarie. Kur vjen vera, shumë mërgjimtar kthehen në vend lindja, njësoj si dallëndyshe që rikthehen në vendet e tyre në stinën e pranverës. Ky rikthim është shpesh një moment i veçantë për ta, pasi ju jep mundësinë të riharmonizohen me vendin e tyre, të rinovojnë lidhjet me familjen dhe miqt dhe të përjetojnë sërish ndjenjen e ngrohtësisë dhe njohjes që ofron vend lindja.